Kryeministri Ramush Haradinaj mori pjesë në samitin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, i cili po mbahet në Poznan te Polonisë, ku theksi veçantisht kushtuar procesit të dialogut midis Kosovës e Serbisë. Në këtë samit mori pjesë edhe kancelaria gjermane Angela Merkel dhe shefja në largim e politikës e jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj mori pjesë në samitin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, i cili po mbahet në Poznan të Polonisë. Në sesionin plenar ku është diskutuar për rritjen ekonomike, reformat e nevojshme që nxisin sipërmarrjen, inovacionin dhe konkurrueshmërinë në Ballkanin Perëndimor, ka mbajtur fjalë edhe kryeministri Haradinaj. Me këtë rast kryeministri ka konfirmuar pozicionin e Kosovës dhe angazhimin në proceset rajonale, duke thënë se Kosova është zotuar për procesin e Berlinit dhe është angazhuar për të arriturat e këtij procesi në vazhdimsi. Po ashtu, kryeministri Haradinaj tha se edhe zotimet që dalin nga samiti i Poznanit, Kosova si palë serioze i merr me përgjegjësitë e plot për zbatimin e tyre. Duke folur rreth procesit të finalizimit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, kryeministri Haradinaj tha se ka dallime të mëdha ndërmjet dy vendeve që munden dhe duhet të zgjidhen. Unë dua të shoh rritje të tregtisë pa barriera midis dy vendeve tona, por kjo nuk është një çështje e thjeshtë. Ekziston një kontekst me gjerë politik ku duhet të merren vendime të guximshme. Është domosdoshme marrveshja kornizë e përbashkët me njohjen e ndërsjellë në kufit ekzistues midis dy shteteve tona, ka thënë kryeministri Haradinaj. Procesi i Berlinit, një iniciativë diplomatike e kancelarës gjermane Angela Merkel, filloi në vitin 2014 me qëllim për të mbështetur një të ardhme paqësore, të qëndrueshme dhe demokratike të vendeve të Ballkanit Perëndimor, si dhe për të përmirësuar bashkëpunimin rajonal dhe integrues evropian të rajonit. Ministri për Evropën nga qeveria e kancelarës gjermane Mihail Roth në samitin e Poznanit ka folur për procesin e dialogut midis Kosovës dhe Serbisë. Ai ka thënë se nëse janë të vendosur politikanët në Prishtinë dhe Beograd, atëherë duhet të i kalohen paragjykimet, siç kanë bërë Maqedonia e Veriut dhe Greqia, me marrveshjen për emrin. Megjithatë, ka pranuar se dialogu mes dy shteteve është një proces shumë i vështirë. Samiti i Poznanit përfundon sonte. Vazhdojmë edhe me informacionet e tjera që kanë të bëjnë me samitin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në Poznan të Polonisë, kryeministri Ramush Haradinaj është takuar me kryeministrën e Britanisë së Madhe Theresa May, e cila si ka kërkuar mbështetje në proceset rajonale, sidomos në finalizimin e dialogut me Serbinë, konkretisht në arritjen e një marrëveshje finale me njohje reciproke në kufit ekzistues. Kryeministri Haradinaj ka bërë të ditur se ka falendëruar kryeministrën May për qëndrimin konsistent të Britanisë së Madhe kundër idesë për ndryshim kufish dhe këmbim territorësh, si dhe për ndihmën e vazhdueshme që Mbretëria e Bashkuar ka dhënë për fuqizimin e sundimit të ligjit, avancimin e administratës publike dhe zhvillimin ekonomik të Kosovës. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Legjvënësi Amerikan Eliot Engel, një herë shkryetari Komisionit për Marrëdhënie me jashtë i dhomës e përfaqësuesve, ka qëndruar për vizitë në qytetin e Gjakovës me rastin e emrimit të rrugës Ponoshet Qafmorin me emrin e tij. Gjatë qëndrimit në Kosovë, kongresmeni Amerikan Eliot Engel është pritur nga presidenti i vendit Hashim Thaçi. Presidenti Thaçi ka shprehur mirënjohje për angazhimin e kongresmenit Engel për Kosovën dhe popullin shqiptar në përgjithësi. Ndërsa Engel u shpreh se është i gëzuar që është përsëri në Kosovë. Siç njofton presidenca, Engel ka theksuar progresin e madh që ka arritur Kosova që nga shpallja e pavarësisë, duke shpresuar se vendi do të vazhdojë të përparojë në zhvillimin e demokracisë dhe sundimit të ligjit. Pas takimit me presidentin, kongresmeni Eliot Engel ka qëndruar në Gjakovë, ku është pritur nga shumë qytetarë dhe figura të ndryshme politike, në mesin e tyre edhe presidenti i Shqipërisë Ilir Meta. Rruga afër pikës kufitare në Qafmorin, tashetutje do ta ketë emrin e kongresmenit Eliot Engel.
Kongresmeni Amerikan deklaroj se është vërtet knasi të shohësh kur emrohet diçka si pas emri tënd, kur ti je ende gjallë. It's really quite an honor to have something named for you and to be alive to see it. When you're dead it's wonderful, but you don't get to see it. Është në të vërtetë një nder kur diçka je i vjet emërit dhe për më tepër të jesh gjallë kur kjo ndodh, sepse kur kjo ndodh pasi ti ke vdekur është e mrekullueshme, por nuk ke mundësi ta shohësh së gjalli. Shtetet e Bashkuara, Shqipëria dhe Kosova gjithnjë do të mbesin meq dhe aleat, sepse Shtetet e Bashkuara, Shqipëria e Kosova qëndrojnë krahasnjërisë e demokracisë. The United States and Kosovo and Albania stand for freedom. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta tha se emri i Eliot Engel është i gdhendur në zemrat e të gjithë shqiptarëve kudo ata ndodhen. Nuk ka forcë në botë e cila vën diskutim aleancën shqiptaro-amerikane. U përpoq komunizmi për 50 vite të shuante çdo ndjenjë për amerikane. Por ja që nuk i arriti dot. Kryetari i Bashkisë së Tropojës Besnik Dushaj dhe kryetari i Komunës së Gjakovës Ardian Gjini thanë se nuk ka forcë në botë që mund ta shuajë miqësinë në mes popullit shqiptar dhe atij amerikan. Këtu në qafën e Morinës, në qafën e historisë, në vendin simbol të shqiptarëve në dy anë të kufirit. Jemi sot për të përjetësuar veprën e një personaliteti shqiptar amerikan dhe një miku të madh popullit shqiptar, kongresmenit Eliot Engel. Në përmes dhënjes emrit të tij rrugës nacionale Tropoj Gjakov, e cila bashkon Republikën e Shqipërisë me Republikën e Kosovës. Sot e kemi një lidhje edhe më të rëndësishme për shkak se një rrugë e cila e lidh këtë trup e kemi quajt me plot kënaqësi me gjithë vullnetin me emrin tuaj, Eliot Engel Drive. Kongresmeni Amerikan Eliot Engel u nderua nga Bashkia e Tropojës me titullin qytetar nderi i Tropojës për kontributin e tij për bashkimin e trojeve shqiptare. Lëvizja vetë vendosi mbajtje konferencë për media në lidhje me si që e cilësuan ata skandalin e rekrutimit të noterve të rinj. Vetë vendosi e kritikoi Ministrinë e Drejtësisë në krye me Abelard Tahirin për munges rezultatesh në rastet e shënjestruara për liberalizimin e vizave. Deputetja e lëvizjes vetëvendosje Albulena Haxhiu tha se procesi i rekrutimit të noterve të rinj duhet të anulohet pasi sipas saj nuk mund të bëhen noter militantët partijak. Sipas saj, Ministria e Drejtësisë në krye me Abelard Tahiri në vend që t'jap kontribut në rastet e shënjestruara për liberalizimin e vizave, i del në shesh skandali rekrutimit të noterve të rinj. Ishte në media bashkëshortja e Ramiz Ladrovcit, apo bashkëshortja Hajreddin Kuqe, që për vite radhazi ka qenë në krye të Ministrisë Drejtësisë, kushëriri i Kadri Veselit, militantë të PDK-së të degëve qofë nga Mitrovica apo edhe degëve të tjera. Pra, si që po del, Ministri Drejtësisë një proces e pati në dorë, pra në kompetencë të ti, por edhe atë e komplementoj rëndë. Deputetja fitore Pacolli tha se shtetet antare të BE-s po hezitojnë të mbështesin Kosovën për liberalizim të vizave, pikërisht për shkak të korrupsionit në vend. Pra të gjitha këto, tregojnë një gjë, strukturat e pushtetit në vimësi janë kujdesur që të mos shënjestrohen rastet e korrupsionit të zyrtarve të profilit të lartë politik. Rastet e shënjestrimit mund të jenë pranuar si arritje nga Komisioni i Bashkimit Evropian, por nuk po pranohen si progres nga përfaqësuesit e shteteve antare, dhe kjo është problem, sepse janë përfaqësuesit e shteteve antare që do të votojnë për liberalizimin e vizave. Qështjen e rekrutimit të noterëve të rinj, deputetja e lëvizjes vetëvendosje Albulena Haxhiu e ka ngritur edhe përmes Komisionit për Legjislacion të Kuvendit të Kosovës. Ndërkohë me njëhershëm ka qenë reagimi i Ministrit të Drejtësisë Abelard Tahiri, a i vlerëson si të papranueshme deklarata të lëvizjes vetëvendosje të cilat si pas ti kanë tendencë të kompromitojnë çdo proces në vend përfshirë dhe provimin e noterisë për cilin thotë se është tërsisht profesional dhe apolitik.
Policia e Kosovës në koordinim me Prokurorinë e Shtetit ka zhvilluar një aksion në për disa qendra ku mbahen provimet për patent shofer. Zëdhënësi i policisë Daut Hoxha e ka konfirmuar këtë aksion. Policia e Kosovës ka arrestuar disa zyrtar me dyshimin se janë të përfshirë në Dallavere me patent shoferet, por ende nuk ka kumtuar numrin e saktë të arrestuarve. Ndër të arrestuarit është raportuar se janë drejtoresha e departamentit për patent shofer Filizi Krasniqi, si dhe shefi i ekzaminerve Besim Tahiri. Ministri i Infrastrukturës Pali Lekaj ka thënë se ende nuk kanë informacione për atë se çfarë ka ndodhur sot, por ka shtuar se ministria është e hapur për organet e drejtësisë dhe pret që kjo që ajo të shkojë deri në fund. Pason një përmbledhje e shkurtër me lajmet e tjera të ditës. Qeveria e Kosovës nuk ka marrë vendim që u ndalon hyrjen në Kosovë të gjithë zyrtarëve të Serbisë, bëri të ditur kryeministri Ramush Haradinaj për mediat serbe. Sqarimi vjen një ditë pasi që Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës përmes këshilltarit të saj Etlir Zyberaj kumtoi vendimin për të mos lejuar hyrjen e zyrtarëve të Serbisë në Kosovë. Ndaj kësaj situate të krijuar për hyrjen e zyrtarëve të Serbisë në Kosovë, reagoi shefi i grupit parlamentar të LDK-s Abdulla Hoti, tha se Kosova ka nevojë për kryeministër, theksoi se kjo qeveri nuk ka zot shtëpie. Hoti tha se Pacolli ju ndalon hyrjen në Kosovë zyrtarëve të Serbisë, e në anën tjetër Haradina i thot se ky është lajm i rrem. Shtoi se duke qartë që ky vendim i Pacollit është marrë pa konsultim me Haradinajn. Hoti tha se kështu nuk udhëhiqet qeveria e Republikës së Kosovës, e kryeministri nuk e konsultojnë ministrat për vendimet që kanë ndikim për te i ministrive respektive. Secili ministër vepron për hesap të vetin, u shpreh shefi i grupit parlamentar të LDK-s. Kryeministri Ramush Haradina i liroi nga detyra zëvendës ministrin e buqësisë Shukri Magjuni. Ditë më parë, Magjuni ishte fotografuar në veturën zyrtare, derisa i mbante këmbët pranë xhamit të përparëm. Fillimisht zëvendës kryeministri Bexhat Pacolli kishte reaguar ndaj veprimit të zëvendës ministrit të buqësisë, duke kërkuar shkarkimin e tij. Në një debat me komunitetin e biznesit, Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit Kujtim Gashi ka thënë se zbatimi i ligjit për sponsorizim pritet të sjellë përfitime të mëdha. Sipas tij, pritet janë që vlera e sponsorizimeve gjatë një viti të jetë deri në 30 milion euro. Në debatin me temën çfarë përfitime sjell zbatimi i ligjit për sponsorim në fushën e sportit, kulturës dhe të rinisë, organizuar nga Oda Ekonomike e Kosovës dhe Institutit të Kosovës për Sporte, Ministri Gashi vlerësoi se ky ligj heq dilemat për keq përdorimet dhe shpërlarjen e parave. Ajo që kisha me vequ, është një regullore jashtëzakonisht e mirë, profesionale, e se da ka para pa gjitha kriteret për sponsorizimin edhe për ata që e japin, por edhe për ata që e pranojnë, pra gjithmonë për flasë për sponsorizim. Edhe përmes të rregullore kishit ajo dilema që ka qenë vazhdimësi qoftë nga Ministria e Financave apo edhe nga mekanizmat tjerë, veçanërisht ata që e njohin mirë fushën e ekonomisë, mundësisë keqpërdorimit ose si që është quajt shpërlarja e parash. Ka një kontrol të jashtëzakonshëm të kësaj çështje, edhe forma dhe mënyra se si jepet deri te vërtetimi i sponsorizimit, pra janë disa filtra në cilat kalon sponsorizimi. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, deklaroi se kompanitë e Kosovës e kanë mundësinë ideale që të përkrajnë një kauzë që është kontribut i drejtë për drejtë për zhvillim të vendit dhe fuqizimin e sportit. Sot sporti nuk është vetëm një veprimtari që është pjesë e zhvillimit të një shoqërie, por për neve përfaqëson shumë më shumë. Përfaqëson imazh, po të njëjtën kohë përfaqëson edhe mundësi mi adresu disa prej sfidave themelore që i ka ky vend. Ajo që më gëzon si fakt është që sot kemi një miks të rëndësishëm të dashamirëve të sportit. Ndërsa biznesmeni, njëherësh këshilltari i kryeministrit Errold Belegu, ka vlerësuar se ligji në fjalë do të përmirësojë fushën e sportit dhe të kulturës, por që kërkoi nga federatat dhe drejtuesit e sportit që të mos qëndrojnë në duar kryq duke pritur para, pasi nuk beson që do të ketë as 10 milion euro në vitin e parë. Ky ligj në një mënyrë do ta disiplinoj
sportin edhe kulturën këtë rast, dhe do shtin në rand edhe realisht çarkullimi mjetet të bëhet në mënyrë legale, për rrjedhimisht kur është në mënyrë legale, edhe sporti edhe të tjerë do të paguajnë tatim. Impakti në buxhet mund të jetë deri në 30 milion euro, ta kemi qartë prej këtë vetëm tatimin fitim, sepse kompanijë sportit duhet të vetësohen. Është i dobësia vetëm e kësaj mënyrë është që kompanitë të mëdha që kanë fitim të madh, janë pak, edhe realisht këtë sporti ka mund të koncentru minjesh ato kompanijë. Në anën tjetër, kjo nuk i garanton fytyra sportit, se kjo s'do të thonë që tashmë do të mulë dhe me pritje marti për shumë grupare. Drejtori ekzekutiv në Odën Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, ka shprehë shqetësimin e tij se do të ketë kundërshtime në zbatimin e ligjit në tërësi. Shqetësimi im edhe droja e potenciali ka të bëjë me faktin se sërish dikush do të gjenë ndonjë mënyrë kreative për të parandaluar zbatimin e ligjit në plotësi, qoftë përmes vënjes kritereve rigoroze në zimin administrativ. Kuvendi i Kosovës ditë më parë miratoi në lezim të dytë projekt të ligjin për të ardhurat e korporatave me 74 vota për dhe 2 abstenime dhe ligj i cili ende nuk është dekretuar nga presidenti i Kosovës dhe ligj i cili përfshin në vete edhe çështjen e sponsorimit në fushën e sportit, kulturës dhe të rinisë. Në 14 vjetorin e themelimit të grupit e grave deputete të kuvendit të Kosovës, u mbajt seancë solemne ku u theksua roli i veçantë i grave në jetën publike dhe atë institucionale. U tha se ka progres, por duhet ende shumë punë që të largohen të gjitha barierat, paragjykimet dhe diskriminimin ndaj grave. Kryetarja e grupit të grave deputete, Megjide Mjaku Topalli, foli për sfidat të cilat grat po ballafaqohen në Kosovë. Kërkoi që grat të marrin vendin e merituar në shoqëri në mënyrë që të jenë të barabarta. Grat në postet të larta vendimarrëse janë treguar shumë më pak të ndikuara nga aferat korruptive se sa meshkujt. E kur është fjala për pengesat me cilat grat në pozita udhëheqëse më së shpeshti ballafaqohen në jetë, konsideroj se të qenit nën dhe obligimet ndaj fëmijëve të posalindur janë ndër kryesorët. Krahas kësaj, sfidë serioze për shumë femra në postet e larta paraqesin edhe paragjykimet tradicionale në shoqëri. Por gratë duhet të marrin vendet e merituara në çdo shoqëri, dhe kjo nënkupton që të jetë pjesë e barabartë në çdo punë, funksion apo pozitë. Ndërsa Anet Feth Lihi nga zyra e BE-s në Kosovë foli për rëndësinë e kuotave për gratë. Kur kuotat nuk aplikohen, gratë mbeten shumë të papërfaqësuara, prandaj duhet të bëhen përpjekje të partive politike që lista dhe renditja të rregullohet, ashtu që gratë kandidate mos të vendosen në fund të listës. Ligji për barazi gjinore do të kuptoj se kuotat do të duhet të vlejnë në të gjitha shtresat e administratës së Kosovës që të arrijej 50% i popullatës. Mori pjesë edhe kryetari i kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, tha para grave deputete se ato do t'jenë vendimarrëset e ardhshme të kuvendit. Është e domosdoshme të jetësohet drejtësia gjinore në të gjitha segmentet e jetës sonë sociale dhe institucionale. Ne kemi ecur shumë në këtë drejtim, kur është fjala aspektit të legjislacionit, por ende kemi shumë për të bërë, mënyrën që këtë legjislacion i cili në shumicën e rastëve është adekuat të zbatohet në plotshmërinë e saj. Barierat e mentaliteteve të vjetra që ushqejnë paragjykime diskriminuese dhe praktikat e përjashtimit të grave nga jeta sociale dhe institucionale ende janë duke rezistuar. Por e them me bindje të plotë se forca e këtyre barierave nga dita në ditë po vjen duke u zbehur. Dhe pabarazia gjinore nuk shihet më si një fakt i natyrshëm në shoqërinë tonë. Për kraje dhe mbështetje për gratë kërkuan edhe deputetet e tjera të kuvendit të Kosovës nga të gjitha partitë politike. Për nder të 14 vjetorit të themelimit të grupit të grave deputete të kuvendit të Kosovës, u hap edhe një ekspozit në qendër të kryeqytetit.
Ministria e Bujqësisë, Spitalisë dhe Zhvillimit Rural së bashku me USAID-in kanë organizuar ceremoninë zyrtare të nënshkrimit të granteve investive me disa përfitues për sektorin e pemëve të imta. Përfitimi nga këto grante është konsideruar të i rëndësishëm në rritjen e kapaciteteve prodhuese dhe eksportin e tyre në tregun evropian. Në ceremonialin e nënshkrimit të granteve të mbajtur në lokalet e prodhuesit të lëngjeve Laborion në Podiev, përfituesit e këtyre granteve janë shprehur të jetë mirënjohës për dhënien e këtyre granteve, duke cilësuar si ndihmë të madhe në rritjen e vlerave të produkteve të tyre finale. Sipas kaptan Halimit nga Ministria e Bujqësisë, bujqësia është një prej produkteve më të rëndësishme të zhvillimit ekonomik dhe rritjen e punësimit. Ai ka vlerësuar se përmes këtyre investimeve bëhet e mundur rritja e punësimit dhe fuqizimi i ndërmarrësive. Qeveria Kosovës është shumë e kënaqur që sot mund të konkretizoj me nënshkrimin e granteve të programit përbashkët për përkrajën e fermerëve në këtë sektor. Ne kemi besuar që në ditën e parë se do të kemi një sukses dhe suksesi sot po rezulton se është i arritshëm. Bujqësia është një pi sektorëve më të rëndësishëm zhvillimit ekonomik të vendit dhe krijimin e punësueshmërisë dhe përmes këtyre investimeve ne po dëshmojmë se ngrisim punësueshmërinë, fuqizojmë ndërmarrësit tonë që këta të kenë një treg sa më të mirë vendor dhe ndërkombëtar, edhe përfituesit e potencuan se çdo ditë më tepër po rriten dhe po eksportojnë produktet e tyre në tregjet evropiane. Brian Mastelos, drejtor i zyrës për zhvillim ekonomik të USAID-it, ka thënë se është pozitive të shihen produktet të prodhuara në Kosovë për të shtuar se sektori i bujqësisë është i rëndësishëm dhe se për këtë do të donte të kishte më shumë programe grantesh. Jemi krenar që jemi partner me qeverinë e Kosovës. Ata kanë investuar paratë e tyre dhe ne si partner jemi duke ju ndihmuar në zgjedhjen e granteve. Do të donim të kishim më shumë programe grantësh sikurse kjo në të ardhmen. Agrikultura është pjesë e rëndësishme e ekonomisë suaj dhe sektor në rritje dhe është shumë mirë kur shohim produkte të prodhuara në Kosovë. Ndërsa Bashkim Osmani, pronari i kompanisë Laborion, ka bërë të ditur se tashmë janë në përgatitje të lëndës së parë, përgatitje e së cilës deri më tani nuk ka qenë e mundur. Ai ka thënë se fal ndihmës së këtyre granteve, po arrihet eksporti i produkteve kosovare në trejet e vendeve të Bashkimit Evropian. Fondu Saidit ne vazhdimisht po arritim kapacitetet tona, po krijojmë uri të reja, po avancohemi, po krijojmë produkte të reja dhe po e arritëm vlerën produkteve tona finale drejt eksportit të tregun e Bashkisë Evropiane, po edhe këtu po përgatitemi për lëndë të parë që deri tash nuk e kemi pas këtë mundësi. Në shtatorë në madhjetë që e kemi përdojë të rrugë, Pronarët e kioskeve në Prishtinë për të dytën herë brenda javës protestuan para objektit të komunës. Protestuesit konsiderojnë se kriteret për dhënien në shfrytëzim të kioskeve janë diskriminuese dhe të papërballueshme për ta. Por në mbledhjen e Kuvendit Komunal të Prishtinës, pas një diskutimi midis asambleistëve, u mor vendim që të pezullohet procesi i dhënies në shfrytëzim të kioskeve deri në harmonizimin e kriteret përballuese për konkurentët. Gjysmore para fillimit të seancës së Kuvendit Komunal të Prishtinës, shfrytëzuesit e kioskeve në kryeqytet u mblodhën për të kundërshtuar kriteret për shfrytëzimin e tyre. E vetë një pikë ku ne bim kundërshtim me Komunën e Prishtinës është kush me qenë pronor në për kioska. Ai do në mjavëmor të varfëve, mjavëhon të posërve. Protestuesit më së shumë t'i kundërshtuan kriterin e përcaktuar që aplikuesi i cili dëshiron të ketë në shfrytëzim kioskët të ketë së paku 5 markete dhe qarkullim vjetor 5 milion euro. Kjo krijon papunësi, shumë familje varen për kioska që në ka 4 antarës e ma tepër, së dhe në vetë këmë punu në kioska, sa kam qenë këtë në Kosovë, edhe ta shta në besin papunë. Pas protestës, protestuesit vazhduan për të marrë pjesë në mbledhjen e Kuvendit Komunal të Prishtinës. Me kërkesë të LDK-s dhe të vetëvendosjes, kjo çështje u përfshi në rend të ditës. Asambleistët e opozitës kërkuan me ngulm pezullimin e procesit të konkursit deri në përmirësimin e kritereve. Si lëvizje vetëvendosje, do të ngrisim kallëzim penal ndaj shpërndametit, sepse me këtë vendim ai është treguar në është shndërruar në përfaqësues të korporatave e jo në përfaqësues të interesit të qytetarëve. Ne kërkojmë që ky proces të pezullohet dhe të rishqyrtohet ky pozicion i komunës karshi interesave të këtyre njerëzve që po kërkojnë këtu.
Edhe Asamblisë i Aleancës Kosova e Re Sami Borovci tha se ka disa vërejtje për kriteret për kioskët. Në mbledhjen e kuvendit komunal, asambleisti i PDK-s njëherë është antari komisionit për përcaktimin e kritereve të konkursit për kioskët Migjan Shala, tha se në mbledhjet e mbajtura të komisionit nuk është përmendur kriteri i 5 milion eurove. Kjo 5 milion, unë nuk e di që nga u ka prezentuar. Kjo një jetë më prezentuar është e shtetë. Shtetë që dhe shtetë që një fejtë që nga nuk e të trahë. Zyrtari ligjor Fatos Osmani qartësoj se cilat janë kompetencat e kuvendit komunal. Kriteret për dhënje shfrytëzim nuk i përcakton kuvendi. E dyta, ky kuvend ka të drejtë me anulu komplet vendimin për dhënje shfrytëzim të kioskëve që ka qenë në vitin 2017. Të ndodhur përballë kësaj situate, kuvendi komunal shkojnë në pauzë, ndërsa shefat e grupeve kuvendore u takuan me përfaqësuesit e zyrës ligjore për të parë se cila është rruga që duhet ndjekur në këtë rast. Pas vazhdimit të kësaj mbledhjeje me 43 vota për, kuvendi komunal miratoi pezullimin e procesit të dhënjes në shfrytëzim të kioskëve deri në harmonizimin e kritereve përballuese për konkurrentët. Në emër të protestuesve, Sadudin Ahmeti falënderoi asambleistët që morën parasysh kërkesat e tyre. Kanë kaluar 29 vjet nga mbyllja e dhunshme e radio-televizionit të Prishtinës nga forcat policore serbe, që erdhi vetëm 3 ditë pas shpalljes së deklaratës së dy kurikut nga delegatet e kuvendit të Kosovës. Atë botë qindra punëtorë shqiptar mbetën në rrugë, ndërkaq Kosovën e kaploi terri informativ dhe kulturor. 29 vjet pas, në kujtim të 5 kurikut të vitit 1990, u fol për kontributin e gazetarëve për informimin e popullit shqiptar. Duke refyer për kohën kur me qindra gazetaru dëbuan nga forcat serbe nga institucioni që aso kohë po informon të popullin, kryetari këshillit grevis Qemal Sokoli tha se Radio Televizioni Prishtinës ishte sinonim i qëndresës. Pas okupimit barbar sërb të RTP-s në vitin 1990, 1300 punëtor shqiptar mbetën në rrugë kurse Kosovën e kaploi terri informativ e kulturor. Mirë po përmes emisioneve të sajuara jashtë si në Zagreb e Shqipëri, me vetëmëjnë përkushtuos e flakëm atë terë dhe informuam për gjenjën e rënd të thundrës në thundrë në kupuses si dhe e propaganduam luftën e UÇK-s. Përfaqësues të RTP-s thanë se qysh nga viti 2000 janë në proces gjyqësor për kthimin në vendet e punës. Qeveria e përkohshme e Zvaranikut, por edhe të Zvaranikëve tjerë pasues, na privuan nga e drejta më elementare njerëzore për të kthyer në vendet tona të punës për të cilat jemi flijuar, ndërsa klanet mafioze partijake LDK dhe PDK në truavën 8 hektarësh ende të pa privatizuar mbi pallatin të shtypit e kanë ndërtuar në LB Prishtinën e ndërkesë tjetër. Se shkolla e pore gjykatës komunale ka vendosur në favor të RTP-s në vazhdimësi, duke ditur faktet bindë se të RTP-s në favor tonë. Ka vendosur edhe shkolla e parë dhomës së veçantë të gjykatës supreme e Kosovës, përderisa shkolla e dytë dhomës së veçantë të gjykatës supreme lëndën në RTP-s e ka procedu në gjykatën apel, për çka presim përgjigje të shpejtë të kësaj gjykate. Për kthimin e institucionit dhe të gjitha aseteve që i posedon ky institucion, natyrisht kthimin e gjithë punëtorëve në vendet e tyre të punës. Përfaqësuesi ligjor Aleksandër Borg Oliver tha se është i angazhuar të ndihmojë RTP-n në mënyrë që të realizohen të drejtat e tyre pronësore. Jemi të angazhuar për të ndihmuar RTP-n të realizoj të drejtat e veta pronësore dhe për të marrë asistencë në mënyrë që punëtorët e shumtë, të cilët kanë dhënë jetën për këtë ndërmarrje, të mund të përfitojnë nga të gjitha kontributet që kanë dhënë për ta bërë këtë ndërmarrje të madhe dhe të rëndësishme. Kujtojmë se më dy korrik 1990 pas masave të dhunshme serbe u larguan nga puna 1300 punëtorë të RTP-s.
Do të vazhdojmë të flasim për median, konkretisht për gazetarin, me qëllim të ofrimit të mundësis për punë praktike për studentet e gazetaris. Departamenti i gazetaris në Universitetin e Prishtines ka përruar sot laboratorin televiziv, projekt ky i financuar nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Asistenti në degën e gazetarisë të Universitetit të Prishtinës Alban Zeneli, duke kujtuar kohën sa ishte vetë student në këtë degë, shpreh kënaqësinë që studentët e gazetarisë po bëhen me laboratorin Media Lab. Media Laboratori, siç edhe ju e shihni, është një studio e re televizive që mund të funksionojë jo vetëm për televizionin, por edhe për disa lëndë të tjera në kuadër të studimeve në departamentin e gazetaris. Jam i kënaqur që këtë hapje solemne po e bëjmë në kohën kur po i presim studentë e rinj. Rektori i Universitetit të Prishtinës Marian Dema uroi që nga ky fakultet të dalin studentë të përgatitur të gazetarisë. Pres nga ju që të informoni me kohë, mënyrë të korrekte, mënyrë që ta zhvilloni demokracinë, ta zhvilloni zhvillimin tekniko-teknologjik të Kosovës. Raymond Welsh nga ambasada amerikane në Prishtinë u shpreh i kënaqur në përurimin e këtij projekti. Mënyra se si i komunikojmë informacionet po ndryshon me shpejtësi dhe profesioni i gazetarisë duhet ta mbajë hapin me këto ndryshime. Një hapësirë e tillë e dedikuar në universitet është më rëndësi etike për përgatitjen profesionale të studenteve. Ndërsa dekanja e Fakultetit të Filologjisë Lindita Rugova u shpreh se hapja e kësaj studioje televizive është një formë e re të mësuarit, menduarit dhe formë e re bashkëpunimit. Një media lab, një laborator për medje, puna e studentëve në të duhet të konsiderohen si një edukim dhe një dialog i veçantë, një vetëdijsim kritik, një liri e krijimit të projekteve individuale dhe grupore të studentëve. Laboratori i Media Lab është financuar nga ambasada amerikane në Prishtinë. Platforma Art Motion ka marrë ekskluzivitetin edhe për rreth 40 kanale televizive. Drejtori i kësaj platforme, Alaudin Hamiti, ka thënë se kanë siguruar mbi 30 kanale turke, si dhe kanalin shqip foles nga Maqedonia Alsat. U bë ditur se së shpejti do të lansohet edhe aplikacioni mobil i Art Motion. Të gjithë abonuesit e platformës televizive Art Motion nga Koriku do të kenë mundësi të shikojnë rreth 250 kanale në këtë platformë. Kjo pasi që kësaj platforme janë shtuar mbi 30 kanale turke. Do të mund të ndjekin ekskluzivisht kanale turke vetëm në platformën tonë. Mbi 30 kanale turke janë siguruar ekskluzivisht në platformën televizive, po i përmendi disa të cilat janë kryesoret, të cilat edhe synojnë tregun kosovar, si Kanal D, TRT, ATV, Star, TV8, Kanal 7, Show, Showmax, Power Turk, edhe shumë e shumë kanale tjera. Kjo nuk është risia e vetme në fakt që sjell Art Motion për abonusit e vetë, risi tjetër është edhe kanali shqip foles nga Maqedonia, Alsat. E për të gjitha këto kanale nuk do të ketë ndryshim të çmimeve nga çmimet aktuale. Çmimet nuk ndryshojnë, vetëm kanalet do të shpëndahen në pako të ndryshme dhe do të pasurohen në numër. Të gjitha kanalet e Art Motion përveç në televizion do të mund të ndiqen edhe në aplikacionin mobil që do të lansohet së shpejti. Gjithë këto kanale cilët i përmendim veç dini edhe këto që kanë ushtu ekskluzive që do të janë vetëm në platformën Art Motion do të mund përpos që do të mundeni më ndjek në platformën televizive, gjithashtu do të jenë të qasme edhe në aplikacion mobil. Aplikacioni mobil do të jenë i pranishëm, do më thonë, përmes telefonave mobil, në televizionin mobile, Smart TV-a, gjitha këto do të jenë ekskluzive për abonusit e Art Motion. Platforma televizive Art Motion ka hyrë në treg në prill të vitit të kaluar. Tani më ka filluar zgjerimin e rjetit në Prizren, Gjilan, Vushtre e qytetet të tjera të Kosovës. Në mbledhjen komemorative me rastin e ndarjes nga jeta të ish funksionarit dhe ekonomistit e njohur Xhemshid Duriçit u vlerësua lart kontributi i tij për Kosovën. Në mbledhjen komemorative në emër të kryeministrit Ramush Radinaj, një fjalë rasti mbajti këshilltari i kryeministrit Besnik Tahiri. M'lejoni që në emër të kryeministrit të Republikës Kosovës, zotit Ramush Radinaj, t'ju përcjell ngushtimet më të sinqerta
për ndarjen nga jeta të mikut, kolegut, intelektualit, atë dhe dashtit Gjemshe Duriqi. Duke ndjerë thell dhimbjen për humbjen e një intelektuali, e një patrioti dhe një personaliteti shumë të guximshëm, më lejoni të shpreh kujtimin dhe respektin e qeverisë Republikës Kosovës dhe respektin tim personal. Në emër të familjes së Gjemshe Duriqit, foli Shqipe Duriqi. Të plitet për te, nuk mjaftoj vetëm minutat. Duhet një kohë gjatë, për arsye se 80 të ti, prej moshës 5 vjeçare, kur kam mbetje tim, u kalit me vërtetet më të mëdha njerëzore, e trashëgoj atë dashurinë e prindit ti, që nuk arriti kur të gëzoj e ta trasbab, u kalit me vërtetet mëdha e u edukua nga një nënë shumë fisnike gjyshja ime. Edhe u mësua nga stërgjyshi ti. Më kutohet gjithmonë që thoshte shkollën matë madhe që e kom bërë për jetë edhe që më kanë dimu në jetën time, në punën time, e kom prej Odës pacit miftar. Atyja i kam su ato bazamentin e burris, ndershmëris, atë dashuris. Dërsa u shkëpot edhe një biografi e shkurtër e Gjemshit Duriqit. Edhe pse u rrit jetim, pa babajn Abdylin, i cili u ra në luftë në mbrojtje të Adheut, Gjemshitin e edukun nana Gjezidja dhe gjyshi miftari, e shkulluan dhe edukuan në frymën familjare dhe adetare. Ish funksionari dhe ekonomisti njohur Gjemshe Duriqi ndroi jetë në moshën 80 vjeçare dhe është varrosur në varrezat e kryeqytetit. Kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës Agim Ademi është dënuar me 9 muaj burg efektiv pasi është shpallur fajtor për njërën nga dy veprat penale për të cilat akuzohi. Në aktgjykimin e shpallur sot, Ademi është dënuar për veprën penale të detyrimit në tentativë. Më njëherë pasi ai është shpallur fajtor, Komiteti Ekzekutiv i Federatës së Futbollit të Kosovës ka mbajtur takim pas të cilit ka lëshuar këtë komunikat. Presidenti Ademi para anëtarëve të Komitetit Ekzekutiv ka thënë se komunikimin e vendimit të sotëm e konsideron të padrejt dhe të pabazuar sepse nuk e ndjen vetëm fajtor. Në këtë formë, Komiteti Ekzekutiv ka dhënë përkrahje presidentit Ademi që të vazhdoj të ndjek deri në fund të gjitha procedurat ligjore ankimore të cilat janë të para me ligjet e vendit. Gjithsesi, presidenti Ademi do t'i respektojë të gjitha vendimet e institucioneve çfarë do qofshin ato në përfundim thuhet midis tjerash në komunikatën e Komitetit Ekzekutiv të Federatës së Futbollit të Kosovës. Të ndëruar shikues, rtv21.tv është adresa e portalit tonë, ndërka që Radio Televizioni 21 është kanali ynë zyrtar në YouTube, ku mund t'i gjeni gjitha produktet e 21 medias. Unë ju falenderoj për vëmendjen, miru pafshim.